mbas kaq kohësh rikthehet. Bëhet fjalë për një këngëtare profesioniste, bëhet fjalë për një këngëtare që zëri i saj ka munguar të gjithë atyre që e duan dhe e ndjekin për arsye të tjera. Aktualisht bëhet fjalë për Jonida Malishin, e cila rikthehet dhe me një premtim madje që nuk do të largohet më. Kështu që duhet presim gjatë gjithë kohës publikime prej saj. Në këtë dalje të parë pas të rikthimit dhe një mungese kaq të gjatë në tregun muzikor, Jonida Malishi do të jetë me mua pas pak për na rrëfyer gjithçka, jo vetëm këtë aspekt, por edhe shumë e shumë të tjera. Ndërkohë që në pjesën e parë do të kemi po ekskluzivisht një çift, një vajzë shqiptare me origjinë, pasi një vjeç ka shkuar në Amerikë, me një djalë nga Libani me origjinë. Të dy jetojnë aktualisht në Amerikë, janë të lidhur, të dashuruar dhe janë një nga çiftet më simpatik të TikTokut me mbi 4 milion ndjekës. Për kë bëhet fjalë? Sa simpatik të dy në të gjitha videot me Meronën dhe Semin. Ju përshëndes. Përshëndetje. Ai mirë. Çka? Au, na përshëndeti edhe Semin. Yeah. Më bëhet shumë qefi, shumë simpatik. Shumë të lezetshëm me video tuaja. Thank you so much. Shumë faleminderit for having us. Shumë faleminderit për ftesën. Blerona, bashkë normalisht intervistën do ta kemi në Shqip, shpresoj që Sem, basë me ndoj një fjalë, mund në bashkohet në Shqip, por i kemi marë masat që ti jemi pasaj me përkëthim. Më trego pak, ti ke shkuar një vjeç në Amerikë, cila ka qenë arsyeja fillimisht që familia jote ka shkuar atje, e më pas rrugëtimi yt, hapat e parë në Amerikë? Na kena orë në Amerikë, Atlanta, Georgia, kur jam kohë një vjetë, këna orë të pëse këna posë war, e baba e nona këna orë këto në Amerikë. Për shkak të luftës, po thua për shkak të luftës, mamaja dhe baba ytë ikën lanë Kosovën dhe shkuan atje. Po, po. E tana këna, po në shkoj Kosovë shtë vjetë, mundaj me shku Kosovë shtë vjetë, baba e onë shumë, Bachar, he's proud to be Albanian, so Sahar naka phone mishku Kosovë për çdo vjet për mes beharu se ku kena orë, pikajt kena orë, and kështu që ai është këmbgulës gjatë gjithë kohës për t'i ruajtur traditat edhe juve bëni vini do në shumë shpesh në Kosovë. Ndërkohë që Sem prindrit e tu me origjinë nga Libani, kur kanë shkuar në Amerikë? So we moved like 4-5 years ago. 4-5 vite më parë në lëvizëm nga Libani. And since then dhe që atëherë ne kemi jetuar këtu në Atlanta, Georgia. I went to school here. Dhe kam shkuar në shkollë këtu në Shtetet e Bashkuara, kam vazhduar universitetin dhe jam duke punuar tani në SBA po ashtu. Yeah, this is when I met Blerona. Dhe aty e takova Blerona. Tjerë dhe këtu, sepse babaj im shkonte në universitet këtu dhe prandaj lëvizëm dhe shkuam në SBA. Dhe si ka qenë njohja, Blerona, mes ju të dyve? Jena një pëtju për një shoqe më ka po mu në Instagram, edhe më ka shkrujt, hej, unë shë një djallë që të pëlqenë, like, he likes you. Edhe unë e thërësha, jo, s'kam qef, më konë relationship, apë dhe se më konë gati. Si shë gati që t'ishe në një lidhje? Edhe ajo shë që konë për shoqës a mjes, ata në qatër, unë e kumë po në adë këta, e kumë shkut me ta, you know, shëtë një, se unë e kërës kumë po shoqë asë shok që konë shkut, së kur unë, edhe ke ka dit, ke të community që kena që janë shkut, në Amerikë, të në unë jam nuftu me ta të folë për LPA, thirët ajo community, për shkurtër që janë tonë në Amerikë, të në unë të nuftu me ta të vetë pyte se që shonë është, se këna na events për shtë vjetë që kejtë të shkurtët vinë, edhe njëftojnë me njënën tjetër, për një javë, edhe unë e kurse këmë ditë, për qatë qëfar event që pojnë shtë vjetë, so I asked Sam
e konvejt këta, hej, qishonsh, kurosh, po kam qef, më një këtu mi tira njës që janë qëfutër. E, të në që ta vja ka një su pol, kapak, kapak, e që? Edhe ja ku jemi. Ndërko, ndërko, ti Sem, ku e kishe parë? Dhe më falë, edhe për shqiptimin e sak, Sem apo Semi? Emrin. Semi. Semi, më falë atëre, Semi. Ti vetë, ku e kishe parë Bleronon, që e pëlqeve dhe i the shoqes që ti trego, të fliste për ty? So, where I have seen her? Yes. Po, ku e kishe parë? So when I started seeing her social media, this one. Atëherë kur lëndrohet e rrjetet sociale, atëherë fillova ta shikoj atë. Edhe pash një video ku ajo bënte video për make-up. Dhe ato ishin fantastike. Edhe në fillim kur fillova të flas me të, në fillim kur fola me të, më të thoshin që prindërtimi doni që unë të marr një bashkëshor dhe një të fejuar shqiptar dhe nuk mund të flas me ty sepse duan një shqiptar. Edhe thash, "Okay, po unë sërish do të përpiqem, do të bëj përpjekjen time, e di që ka një lidhje. E di që do të lidhet me atë që unë ndjej dhe çfarë kam përpara, dhe kështu që vazhdova të përpiqem, të përpiqem. Edhe kështu make her fall in love with me. E arrita ta bëj që ajo të bie në dashuri me mua dhe tani jemi së bashku. Bravo Semi. Luftove, ja fitove zemrën. Po cila ishte ajo fjalia Blerona apo ai veprimi deciziv që edhe ti e kuptove që e pëlqe dhe të mbush mendja? Fillim. Që shka shtë të thonë, prend edhe unë e kumë pas qef, më konë me të kanë që konë shqiptarë, me ti tratitatë, me ti krejtë qip në bojna. Po unë e di që zamet është, kur je e shkurë, zamet unë me gjithë e kanë, që mund është me këne, edhe me folë, e me pasë ma shumë se jo fiqë të shnurë, po edhe shoqë, best friends. Edhe tana e kom kaltu momit, popit, që hej, unë pëlqen, që ke, është musliman, se që tana e kom pasë që bële të sonë shqiptar, bële musliman më konë, me pasë njësoj beliefs, me fisu Ramadanin, me bashkë, so ta pa, like, ja kom një support me ta, edhe shumë më ka përqy, shumë gjalli me që më është, shumë i heshëm. I think also because, when my parents Gjepashtu që kur prindër të mi pranuan mund në familje, mendoj se ky është i qasë shumë i veçantë. Nona bava sa minjën, që atërët i kumë di që kam qenë me vendosë me këta, edhe, yeah. Po për para se të mbrim edhe të takimi me prindri, do doja, na këtheni pas ca vite, kur ka ndodhur puthja juaj e parë? Our first kiss. Oh. Our first kiss. Më të kalzu drej. Ke. Pa tjetër. Gjitha të përbjede që dirë të bërë. Serios, pa. Yes, jam punu një serious relationship. Për më konë qatë serios. E tana sa mi apo një party. Jam punu serios, që më ka pëlqy. I think us, it's we are more best friends than jemi më shumë miqtë të mirë se sa jemi thjesht në një marrëdhënie. Dhe në atë herë çfarë mendova që pasi fola me të, pasi u njoha, ky është qëllimi jon. Që të jemi shok të ngushtë. Edhe ndërkohë që kemi qëllime të ngjeshme për të rritur ndërgjegjësimi dhe të jemi në rrjetet sociale, dhe të përfaqëson vetë tonë si një imazh pozitiv në këtë botë, të bëjmë shfaqje live dhe kemi arritur shumë ndjekës në gjithë botën. Po, shumë të ndjekur. E thamë edhe ne gjatë insertit në TikTok dhe qëllimi juaj, pra, arsyeja pse i bëni gjitha këto video, pse shfaqni veten tuaj, cila është? Yes. We do all these videos, na i bëjna, ja këna një TikTok. Bye. Të digjoj, po.
Të dëgjoj, doja të kuptoja, domthonë për qëllimin tuaj, nuk e di. Për shembull, qoftë Vlerona, qoftë ti semi keni ndier për shembull diskriminim apo probleme vetë ju në përditshmërinë tuaj për shkak të Sorry. So when we first started using kur ne filluam TikTok as a social të përdorim TikTokun si një platformë sociale, qëllimi on për të arritur ndërgjegjësimin ishte të arrinim dhe të ndisnim ndërgjegjësimin të personave që ishin më të caktuar. Ndërkohë që u rrit TikToku, ne doshim të adresonim gjeneratat e reja dhe arritëm këtë gjë nëpërmjet videove, me postime të ndryshme, duke folur, duke qenë argëtues, po argëtues dhe për të qeshur në mënyrë për të rritur ndërgjegjësimin. Ndonjëherë po ashtu ne merrshim komente diskriminuese edhe tek TikToku, por mendoj që duke u rritur si njerëz, ne arritëm të kishim vetbesimin tonë dhe vazhduam të kemi vetbesimin si synimin tonë dhe po ashtu përpoqëm të jemi të lidhur me komunitetin tonë dhe të jemi pranë tyre dhe të arrinim synimet dhe nuk duam të lëmë askënd pas. Ne i bëjmë këtë për të gjithë njerëzit dhe nuk e bëjmë vetëm për njëri tjetrin. Just to go on to what he's saying, ja kanë nisë na TikTokën për të mi imu atë community që kena që janë shkutër, që na mujna mi bon këtë senet, që duko që o maj gotë mundët. Ja kena njëtë këta sepse our whole life jena kena pas njerë që na kanë përkej, që na kanë qitë foto, që na kanë full cash për neve që jena të sport. Edhe na ja kena njëtë sepse kena pas qef me që përndo atë mesaj që na jena krejtë të thëj, e s'ka në voj ma përkej, a më na bon, më na treat us different për tira njerë, se këtë jena njësër në. I think also one of the best. Mendoj pashtu që një prej çasteve më të mira për ne që qytetarishim pjesën e kënaqësisë ishte kur u njohëm publikisht kur ne ishim në plazh dhe një vajzë e vogël, liku tek 13-14 vjeç, ajo vrapoi tek ne, i pëlqenin videot e TikTokut dhe na foli. Dhe për ne kjo është diçka të cilën bëndi qëfar kërkojmë, më në fund, po afrohemi nga generata e re, për të cilët ne nuk ishme dini, zi ishme aty për njërës të shkurëtër. Pra, kur filloj të ndodhë që ka atilë, kur filluan të në njohin, ne tha me vetën tonë që më në fund jemi duke përfajsuar vetën tonë në mënyrë e duhur dhe po pranohemi nga generata e re. Shumë e bukur, pra jo vetëm që ja keni dalë me kauzën tuaj, po edhe përqafimi të regonë, që ja keni fituar ato popularitetin, një njohu ajo vajzë atë ditë. Dhe mbrim deri te pak javë më përpara, kur ndodhë momenti i propozimit. Kishe ko që e planifikoje ti semina, të rego pak tani të gjithë atmosferën, ku jeni këtu të kjo video, na e shpjegoni pak edhe ne. Okay, so this actually was one of the most stressful Kënë fakt ishte një preditëve më stresuese të jetës time. Ne e dinim që do të vinte kjo ditë, por asnjëherë nuk e dija se sa stresuese mund të ishte çasti i propozimit. Dhe në këtë video, ne ishim në Zvicër, në Alpet, ku unë dhe një ku i më mirë dhe Mikesha dhe bashkëshortja ti ishim duke marrë me qira një kabinë, dhe unë kisha planifikuar të bëj një propozim dhe mendoja që kjo do të ishte gjë më e bukur në mes të dëborës. Unë dhe Vlerona për para këse të videos ne u larguam dhe miqtan e kryuan gjithçka, kryuan emrin në dëborë dhe ishte diçka e mrekullueshme dhe ishte përqeshur sepse një ditë përpara ishte rënë shumë shi dhe moti ishte kaq i shëmtuar për para propozim. Ndërkohë kur ndodhi propozimi, moti ishte perfekt. Po, folë që përpara, se që kur shkova të babajim. Po, atëherë, disa e ja përpara, pa ditur asgjë Vlerona, unë shkova të babaj saj dhe i kërkova dorën e Vleronës.
No, I didn't. Po e kumpos një feeling që nashta kam unë propozu. Because she saw the roses on the floor. Po jam konsekur që kam unë propozu. You know, dere sa ti kumpos gjullet, tok të atare dhe dita, që kjo momenti. And me, I never knew that like how emotional it gets until I started acting it. Mund të bëhet çast deri në deri sa erdhi çasti, filloi të më thyhet zëri. Po qaje, ti po qaje, isha gati të qaja në fakt. Dhe më një herë pasi u propozova asaj, isha kaq i stresuar sa duhet të vendosja unazën të gishti dhe ra unaza. We have another video. It's not on TikTok. Where the TikTok kur Reunaza ra në tok grab it and get it back. Dhe arritëm në zonën pastaj dhe e bëm sërish. Kaq ishte për të qeshur gjithë situata. Jo, mirë që e pas keni kapur Unazën se duke parë ato drasat aty poshtë mund kishte hyrë dhe mes tyre edhe. Yes, we are so lucky because there's no snow under the only guy. Nuk ishte depor aty, ishte vetëm bardhë dhe e kapëm Unazën. E po ja pra, moti me juve, pushoj shiu hap në ato momente. Unaza, edhe pse ra mundet a kapje, s'ka çdo gjë në favorin tuaj, në favor të dashurisë. Po të kuptoj diçka, ndërkohë ju kishit filluar të bashketonit në një shtëpi me njëri tjetrin, apo jo, Blerona? Jo, na nuk jetojmë bashk, we live 45 minuta për nga njën tjetër. But I go to his house, ki vjen të one, unë e shkërtaje, për na nuk jetojnë a bashkë, dhe dhe sa të martuame, dhe talet kena qëtë me bëni shpi, edhe me move in together. Yeah, so in our culture, me regula kështu, me rejlejet e prindrit, s'ka bashketes, pa ndodhur martesa, mirë. Kush ishte më shumë strikt për këto regula? Ti, Bleron? Më falë, se dërge? Më strikt, më i vendosur për t'i bërë gjërat si që duhet. Po, falë, këtë të shtën? I think Paul, për na, unë jam pak ma strikt, po kam qëf që jam qëtëtar, ke është Lebanese, unë ke, edhe na e kena kulturë, our cultures are different. Kam qef me, like, kam qef me mojt venin tam, kam qef me mojt traditat e mija, me mësu edhe thmi të neve, që, you know, shpeto s'piko. E morën vesh, do të respektosh, të pëlqen që të respektosh regullat edhe traditat. Tani, në disa pyetje të shpejta, për të kuptuar diçka mes ju të dyve. Unë duat të mbyllë në sytë, edhe të tregoni me gjish nga njëri tjetri, në përfundim të pyetjesime, por reagimi duhet i shpejt, pa u menduar gjatë, d'akord? Cili për jush i natoset më shpejt? Hapenin qik sytë? Në faktu, dy të reguat për njëri tjetrin. Imaginot që ndodhë ka në shtëpin tuaj, plas ka lufta.
Kje on shumë patient, like shumë i qejto është me mu, on is the most, like, në vërgjona përsenit e vata, asë ko me donë ma itën ka oq, e ke ma itën, a pe leta te, ja? Kje on shumë patient, like, se ban të mole, on e pajma të mole. Jo, ti po thua që është i qetë, po a i te vetja e drejtoj gishtin, që nëzhet më shpejt. I'm sorry, say again, we did not hear. Okay, po thosha që ti na tregon që është i qetë, është i duruar, semi, por në fakt a i pyetjes e drejtoj... Ma qetë, like, he's my patient, so nuk ki nuk u... Kitë ta që ki në vëzot ma shumë, but yeah, I think also I get... Un mendoj që zemëruam shpejt. Something I don't like it. Ndonjëherë acëram shumë shpejt, është diçka që thotë. Dakord, vazhdojmë me pyetjen tjetër, mbyllim syt, edhe ecim me të gjitha pyetjet rresht. Cili është më tepër xheloz nga ju të dy? Dakord. Cili shpenzon më tepër para nga ju? Mbyllim syt, të lutem. Pastaj ju amar unë më mbrapa shpjegimet. Cili shpenzon më tepër para nga ju të dy? E morëm vesh, shumë e qartë. Cili kërkon më shpejt falje pas një debati? Si, ndaje mendjen. Dakord. Cili nga ju është më tepër kritikues ndaj tjetrit? Can you repeat the question, please? Cili prej jush është më tepër kritikues ndaj tjetrit? Like co-judge and stuff like that. E, mbylli syt, mos bëj me ile se me. I think me, actually. Dak, e mirë, pazë. Cili bën më shpesh surpriza? Oh, Blona. Këtu nuk të falë, Blona. Dakord. Cili mban mend më mirë momentet e rëndësishme të lidhjes? Oh. Oh, my gosh. Yeah. Dhe cili ti pëlqenë më shumë aventurat? I didn't hear the question. Adventures. Me të gjithë treguesit e mundë që. Faleminderit për përgjigjet. Kur ta shihni veten në YouTube, ndërsa do t'hidhet emisioni pas pak minutash, të e kuptoni se si jeni përgjigjur. Por, e fundit fare, me që mbyllëm me pyetjen për aventurat, cila është aventura juaj e radhës? Në jetën tuaj, cila pritet të jetë? Canada. Yeah. New York or Canada. New York ose Kanada. Or buying a house also. Ose do blem një shtëpi. Edhe me bje një shtëpi, nërmaj. Do të filloj jeta e të dyve së bashku. Dëshiroj gjithë të mirat dhe duaj që të na përshëndesni tani me një puthjet. Që t'ju urojmë vërtet jetë të lumtur me njëri tjetrin. Thank you. Jo mua, jo, ju të dy të puthni njëri tjetrin. Oh, e. Dëgjo, Semi, kam një shoqe, unë Elona Duro quhet. Aty në faqe thot, e puth unë që ja kam shoqe, ti e puth në një vend tjetër. Jena live, Bobi, e shqa që të. Faleminderit shumë. Thank you. Ju dëshiroj gjithë të mirat, faleminderit që ishim së bashku. Shumë të mirë dhe shumë të këndshëm. Thank you for having us. Thank you so much. Shumë faleminderit ofesën, shumë faleminderit. Kënaqësia ishte e jona dhe shumë e gëzuar që ishit në këtë dalje të parë ekskluzive në Top Channel, sigurisht në Ftesë në 5. Shkojmë në një ndërprerje publicitare, po ekskluzive është edhe dalja e saj, pas këtij rikthimi të bujshëm. Jonida Maliqi mbas publicitetit.